ndahet nga jeta mjeshtri i madh Birçe Hasko. Është ndarë nga jeta në moshën 84 vjeçare aktori i njohur shqiptar Birçe Hasko, një nga figurat e njohura të teatrit dhe kinematografisë shqiptare, i cili për dekada me radhë la gjurmë si artist dhe pedagog në jetën kulturore të vendit. Hasko lindi në 15 mars 42 në Dukat të Vlorës. Punoi si mësues me Malia, pastaj në estradën amatore. Në vitin 65 nisi studimet në Institutin e Lartë të Artëve. Pas diplomimit u angazhua si pedagog në një institucion. Karriera e tij në teatr përfshin mbi 12 role, dallohet ai i Milos në Shi në plazh, një kontribut rëndësishëm. Hasko la dhe në kinematografin shqiptare duke luajtur në më shumë se 30 filma artistik. Në filmin Kur s'parti një ditë, për të vijuar më pas në interpretime të njohura si Radiostacioni dhe shumë të tjera deri te ato më të fundit tek filmi I dashur Armik 2004 dhe Parrullat 2001.